ndërkohë që Vilmos Shoqëria civile protestoi para kryeministrisë kundër dhunës ndaj grave në Shqipëri. Me tullumbace të zeza në duar, përfaqësues të shoqërisë civile, deputetë opozitës, gazetarë, qytetarë të thjeshtë dhe fëmijë dënuan dhunën e ushtruar ndaj Gjisila Malokut nga djali i deputetit socialist, duke kërkuar edhe largimin e Rahman Rajës nga parlamenti. Recep Raja ka bërë ato që bën çdo i fort. Rahman Raja ka bërë ato që bën çdo i fort. Protestuesit kërkuan që para ligjit të trajtohen të gjithë të barabartë, duke u shprehur se politika sot është vendosur në krah të dhunuesit dhe jo të viktimës. Gjisjela ka shumë në Shqipëri. Fati e desh që i dashur Gjisjelës ishte djali një deputeti. Kishte edhe qytetarë që shprehën indignatën e tyre ndaj institucioneve shtetërore për mos reagimin e tyre kur ju kërkohet ndihmë nga gratë e dhunuara. Po si mund mos jetë kjo një protest politike, kur një deputet përfaqësues i popullit të parlament bëhet i njohur vetëm për çunin e tij, për dhunon një vajzë të fshatë. Ndërsa zëdhënësja e PD-s Ina Zhupa i kërkoi ambasadorit të BE-s në Tiranë që të marrë në mbrojtje Gjisjelën dhe familjen e saj. Ambasadorit të Bashkimit Evropian, zoti Luigi Soreka, i bëi thirrje që të siguroj në një nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian mbrojtje dhe siguri fizike, morale, psikologjike për Gjisjelën, motrën dhe nënën e saj. Rasti i Gjisjela Malokut u bë publik pas denoncimit të oficerit Emiliano Nuhu, i denoncuari si autor Recep Raja, djali i deputetit socialist në Kruj Rahman Raja, është arrestuar të dielën me akuzën e përndjekjes ndaj vajzës.